Presidenti na pyeti. Si janë punët, si shkojnë punët? E informuam për disa çështje, nuk do t'ju ngarkoj juve. Ky takim imagjinar me Ibrahim Rugovën bëri bujë për një kohë të madhe në Kosovë. Por Azir Borovci, kësaj radhe para dhomave të specializuara në Hagë, tregoi për një takim real që pati me të akuzuarin Salim Mustafa. Kur e kum pa për herë të parë, e kum dëgjua se çka i këshillon të popullatën civile, atëherë mu ka kujtua që kam ka thonë profesor Mustafa Sopi për këte, edhe e kum ditë që është Salim Mustafa. Borovci tregoi edhe për këshillat që merte në atë kohë nga Mustafa. I këshillon të ju epte moral popullatës civile, si të ndihmojnë njëni me tjetrin, si të ndihmojnë fëmin, neve na këshillon të vazhdimisht na sugjeron të që mos ta lëm popullatën veten. Aja ty dëshmoj atë që në Kosovë e din të gjithë, se nuk pa të dalime fetare në UÇK. Nuk ka pas dalime as në aspektin partijak, as në aspektin fetar. Ju në munduar të inskenojnë, të improvizojnë për të na përqa. Borovci foli edhe për periudhën e tij në angazhimet politike në Kosovë.